E kanë traditë që çdo 6 maj të vinë nga Shqipëria për një manifestim që këtë vit nuk kaloi pa zhurmë. Një manifestim bektashian, përkatësisht një drek në nder të dervish nëzirit, i bashkoi të hënë në këtë fush afro 2 metra larktyr Bespulaj, në fshatin babaj të Bokës të Gjakovës. 5 persona përfunduan të lënduar pas një mos marveshjeje, në mesin e tyre një grua 7 zën e një fëmi. E prezenca ambulancave kishtë alarmuar edhe banorët lokal. Një vjek të poshme ata një patë më shkuma ngërë drejka tje qëllime, edhe hëngëm drejk shku më shpi, thënë që që shtu, o bo, jo, mërë, po, se ka thoma, thënë, po, vëllë, i shpërti me dashim njësë, një i gatonit. Të lisa, duke të prejme që të im konë, që në gjithin për pjetë e shku në nëjna. Si pas policisë së Gjakovës, motivi dyshohet të këtë qenje mos marveshje. E nga spitali i kësaj komune, thonë se 2 nga 5 të lënduarit kishin lëndime serioze. Njoni ka qenë pak gjendje maron, ka qenë kërë në gjoks edhe në kushën e gjatë në komën e gjatë, në cilë që të gupe ka e kënë matim në që për kushë e tjetër është hospitalizu në kirurgji. Edhe ka qenë kërë në thikë në komën e majtë. Patin të tjerë kanë qenë lëndu me lëndime matleta, një ka qenë shtatë zonë, ka pas kërvishtje lëndime në kam, një fëmi, 2019, edhe ka qenë ka pas kërvishtje lëndime. Nga prokuroria thonë se të dyshuarit, mbesin në arrati e në kërkem. Lidhur me rastin e fjalë, ju njoftojmë se nga ana e policisë është informuar prokurori kujdestar dhe se është iniciuar rasti për veprën penale, vrasje në tentativë. Të dyshuarit janë në kërkim, pasi që nuk janë larguar nga vendi i ngjarjes dhe gjenden në arrati sipas udhëzimeve të prokurorit kujdestar. Policia është duke ndërmarrë të gjitha veprimet për sigurimin e provave në këtë çështje penale. Çdo vit në këtë manifestim, policia ka plan operativ për mbarvajtjen e rendit, por që në vitet paraprake nuk kanë hasur në probleme.